know that nobody knows where the rivers flow. And I call it home, and there's no more lies in the darkness of life. And nobody cries, there's only butterflies. Take me away, a secret place, a secret place, sweet escape. Take me away, take me away, take me away, to better days, to better days. Take me away, take me away, a hiding place, a hiding place. Take me away, take me away, a secret place, a secret place, sweet escape, a sweet escape. Take me away, take me away, take me away, take me away, to better days, to better days. Take me away, take me away, a hiding place, a hiding place. Take me away, I try to find it, but it wasn't there. Son Texina Lucha Yusufi, mirë vjen topi tek Yusufi. Mjaft mirë këmbëron me Almuçio, Yusufi në krahun e djathtë, pritet topin në zonë. Plak, ku ka dalë Luiz Romero? I gjat topi Romero, e ul në krahun e tjetër. Yusufi është gjithë në këmbë. Mbështet Sina, për të është topi. Njëherë tek Yusufi. Kërkon lëvizjen e plakut, për të është pasivi, pozicion është i rregullt në 3-0. 3-0 se Bino Plaku e 84 minut. Govorio izjemen tehničar, tokrat pri žogi, torej Plum Pjusofi, odlično, je tokrat poiskušal tam žoga proti Breziću, Brezić Santu, Brezić previsoko. Da.
Zlatan, non mi piaci. Cioè. Tu stai preloso, Dvorančić, Dvorančić in... Merkuzzi, Kieran, Yusufi. Lepo Yusufi, pa Kieran, podaja Kierma in priložno za Dvorančića, že druga. Za